E tash është kuapra të flasim pak edhe për teatrin e Mitrovicës, për punën e madhe në fakt që e ka bërë gjatë këtij viti që po e lëm pas. Nuk është pak, 5 premiera ka dhënë ky teatr, ndërsa sonte ka dhe premierën e 6. Detajet e tjera do t'i bashkëbisedojmë me drejtorin e teatrit, Sabit Sheremetin, të cilin e kemi të ftuar sot në emision. Ishte premiera 5, apo? Në fakt kjo sotit do të thotë është 5. Okej. Ja u shtova edhe një. Bëni 2, bëni çe femëritës, a bëni me shpresë fillim vet. Fillim vet do të punoj. Mirë, mirë. Atëherë, urime për punën që e keni bërë, nuk është pak në këtë periudhë të pandemisë që ka qenë, të realizohen 5 premiera. Faleminderit nga ju, po, Teatri Mitrovicës, se që dim, gjatë këti viti, kemi realizuar 5 premiera, premiera e 5 është sot, për cilët shpëzoj rastin edhe të ftoj të gjithë të interesuarit të dashamirë të artit, të vinë, është një shfaqje në regji të Aqif Mulliqit, i cili është autor dhe regjisori i tekstit, një tekst i shkruar nga regjisori para 40 viteve. Kryesisht regjisori, kur e ka shkruar, kanë qenë edhe protesta, demonstratat e vitit 81, edhe i frymzuar nga ato ngjarje të cilat e kanë tronditur Kosovën. Po është edhe teksti i shkruar mbi të tonë, mbi kryesisht flitet dy general, lindja dhe perëndimi, të cilat nuk pajtohen me politikat e tyre dhe vinë të këtërit e konfliktet e më botërur. Po, do të të dramën e ka bërë profa në Aqif Mulliqi, po. Ndërsa regjin, në kush e ka punu shpaqe? Po, profa autor dhe regjisor, luajnë aktor Basre Lushtaku, Ismet Azemi dhe Adem Zhdëbotoku. Sonte do të të është premiera. Sonte në orën 19 në teatrin Marrëm Qena në Mitrovicë, ku juftoj edhe ju mjekosisht. Do të kemë shumë masa, shkaku i... Po, si që të herë, masat do të... Halimit hyrës personave, apo duhet një po një jo, një nështë? Një po një jo, një po një, një po një jo, zakonisht. Po, sala është dhe modhe, ka apsirat mjaftushme. Sepse i ka dikën veç ofër 400 vende. Po, do të të dhe 4 shfaqet të tjera, përveç kësaj të sotit i keni realizu. Ka të qenë kjo plani qysh në pillimin e vitit 2021? Po, ka qenë ashtu të planifikume, kanë qenë 4 shfaqe për të rritër dhe një për fëmi, por ne kemi nëruar pak edhe kemi realizuar gjitha për të rritër. E fëmive ja këni bo me hile, a? Fëmive me hile, pak. Qysh vre? Po, do të organizojmë për vjetëri dhe apet. Organizimet nuk do të mungojnë. Për vitin e ri, ka mjaft muzikë, ka mjaft babadinra, po mendoj që fëmit ka nevoj pak me shku në teatr, edhe me përfitu nga teatri. Pa tjetër, pa i to. Ju a pas një bërë që dhe një shfaqje plus në 2022. Mjë thamrita, por atë gjasht. Gjasht? Ta është po dalin shtonë. Ta është po dalin shtonë. Sa ma shumë është ma mirë. Po pra, mund të flasim pak për shfaqjet që kanë qenë, kush i ka punuat ato, a kanë ullëtu dikon këto shfaqje? Po, kanë ullëtuar, kemi ullëtuar, kurse fillim së pari me shfaqjet të cilat, shfaqje e parë ka qenë në muajnë mars, ka qenë shfaqje në përndrime në regji të Fajgashit. Një shfaqje për ne ka qenë e mirë, sepse na kemi përgjithë dhe ku aktualisht është bërë fjallë për pushtetin edhe të nënë Kosovë, për dhe në tjerë venës, të cilët me të vërtet ka shumë batuta gjatë shfaqjes të cilat përkojnë me... është komedi? Po, një komedi, po. Shfaqja e dytë është regjisorit duke pritur Gadon, Kushtrim Mehmeti, cila është dhe në prell të vitit 2021. Edhe kemi pasur shfaqjen e tretë në Qershor, Tri Mendje në Ankand, nga regjisori Marigona Bekteshi. E katërta ka qenë tash me datën 18 dhjetor, shfaqja e Gishti, autore Dorontina Basha, të cilën e falenderojmë se për arsye se ne ka dhurua dhe teksin ka hjekdor nga pagesa në regji të Artant Mafës. Ka qenë veç tash javën e kaluar, kurse sot është shfaqje e pestë. E përmbëllni, këtë vetë. Po. A do t'kemi treja? Treja po, treja që të kanë qenë gjitha, kemi e shfaqje kemi dhëtu. Këmë në për vitin që vjenë? Po, pa tjetër.
Për vitin e arshëm... Asë do me lasë vënu kur gjo. Po, me siguri që... Që ato fëmive gjëzqysh, mi qitë, po, për të tjera. Mas jo kemi me të bërgjë, do të filloj me të fëmive të parën. Do të ishte mirë, dhe ashtu kanë pushim pak ditë. Po, pa tjetër, do të filloj me një shfaqje për fëmi, edhe në bazë të repertuarit, cili është i planifikuar që do të kemë 4 premiera gjatë vitit 2022. Mirë, a keni pas shfaqje mysafire, gjithashtu a keni qenë ju mysafer në për teatrot në për Kosovë, apo dhe jashtë Kosovës gjatë këti viti? Gjatë këti viti me shfaqje të teatrit, kemi qenë vetëm në teatrot mranda Kosovës, kemi qenë në Prizrenës, dhe ditë, po për shkak të masave të cilat kanë qenë edhe pandemia, kemi qenë edhe të kufizuar me lëvizjet shfaqje për arsye se disa herë jemi të përgatitur, kemi planifikuar edhe ne si teatro, po masat cilat herë në ndalja ishin kufizimet edhe kemi pas pengesa dhe bënë nëlltime. Nëlltime për arsys nuk kemi qenë edhe të lirë, bashkë ato kur kemi përfundu, kur kemi planifiku për nëlltime, kanë qenë masat shtërnguset cilat nuk në kanë leju të plivizim si me shfaqë. Teatri Mitrovicës, a ju ka sjell edhe shfaqje tjera mysafire shikuesve, qytetarëve të vetë? Për këtë vetë jo, kurse planifikojmë... Këtë si pranut mysafir ta? Pa, nuk i planu... Covidi, s'ka një Covidi. Atut. Jo, se ka qenë pak ma... Ma është shtërngur nga gjitha. Po, ka qenë më problem. Mirë, e keni plotësu në numrin minimum edhe trupën e teatrit, keni marë aktorë të cilët besoj se tash e keni më të letë me punu pas plotësimit të numrit në minimum. Po. So aktori keni marë në trupën rezidente? Teatri Mitrovicës e ka 10 aktorë rezident, cilët janë pranuar në punë në vitin 2020, dhe stafin teknik, edhe ajo është anu në vitin 2020, ku gjithë sajt i ka 22 të punësorë. A është shifër e mjaftushme kjo për funksionin? Po, për fillim është e mjaftushme edhe aqë kemi të planifikuar edhe të lejuar nga Ministria. Se shumica e teatrove është numri, kur ka qeni planifikuar, numri i lejuar për më punësua është 22. Do të jeni në regull? Po, për momentin jemi në regull. Këtë aspekt s'ka ndonjë problem? Jo, në teatri normal ka nevoj me pas numër matë madhë, po dhash zotit në mështetë dhe ministria, edhe me pozita të reja, edhe me bugjet. Sa është raporti i dramave ato shqipe dhe të huaja, që i përzgjendin në repertuarin të huaj? Dramave? Në besojmë të këtë teatri jonë, kryesisht jemi përqëndru të këtë tekstet shqipe, të gjitha kanë qenë me përreshtim të godos, kanë qenë tekste shqipe, ashtu edhe i kemi preferuar edhe onë se drejtore dhe shili drejtus, që zakonisht ju kemi edhe përparësi tekste shqipe. Të përdo në kështu në të hujës kemi pas? Po kemi, ka qenë duke pritur godot, nuk ka qenë shfaqje shqipe, ato për këtë vete më posë, edhe nuk do të thotë që s'do të kemë. Pavarësisht për kualitetu edhe për zgjidhës. Në vazhdimësi ka pas ankesa, do të thotë, për funksionim jo dhe aqë të mirë të teatrove. Jo në anën tjetër jenë edhe kryetari asociacionit, do të thotë i përfaqësoni asociacionin e teatrove. Cilat janë sfidat me cilat jeni përballë më tepër këtë vetë edhe në vazhdimësi dhe që me ndoni se në vidin që po hymë do të zgjidhën këto probleme? Sfidat e teatrove kryesisht zgjidhen tek bugjeti, se tek linjat bugjetore tek të gjitha teatrot kemi probleme për arsye se nuk janë të specifikuar ashtu si që i kërkojnë drejtorët e teatrove, edhe ashtu si që janë atë nevojshme për ne. Teatrot shumica funksionojnë me vi bugjetore vetëm tek subvencionat, kurse tek modra dhe shërbime të këtiso teatra ka një shumë dvogël. Ku flasë për teatrin, cilin e përfaqësoj, të këvija bugjetore, mallura, shërbime, janë rrëth 1.000 euro. Me 1.000 euro të qkave qka, kurse saj përket, veqa e dhije të këshfoqet.
Do të pakten me qenë bugjeti specifikum të këmollër dhe shërbimet pakten 50% në bugjetit, për arsye se angazhimet e aktorve, të skenografia, të kostumat, ato do të nuk mund është të subvencion me ngarku ato kur duhet të blehen gjëra. Ato kemi probleme. Ne, si me ndoni ti zgjedhni këto probleme? I kemi adresuar të gjitha tek Ministria Kulturës. Po çka po ndodh tutje, sepse në vazhdimësi problemet, paknacit? Janë të dedikuma, po nuk janë të zgjidhura. Na kemi posur edhe... Pse s'po zgjidhen? Ka mungesë buxhetit, apo ka probleme tjera? Nuk mund të them për arsye se tek buxheti na nuk jemi duke kërkuar buxhet shtesë. Jemi duke kërkuar buxhetit specifikuat ashtu si që kërkojmë ne. Jo ashtu si që kërkon Ministria Financa apo Ministria Kulturës. Për shambull, në fillim të vitit të ardhë shumë, a e keni buxhetin për... A do të keni buxhetin në fillim të vitit për shfaqet të cilat do t'i realizoni? Ju veç tash dhjetë, i thatë si do t'i keni 4 shfaqe. Vitin e kalum, flasë për teatrin të cilin e përfaqësoj. Kemi pos edhe tek buxheti, kemi pos probleme. Për arsye se buxheti nuk është alokuar si që ka qenë ma herët buxheti për të në vitin. Dhe shumë e buxhetit është alokuar gjdo muj. Edhe të nuk mund është me kry një shfaqe edhe me prit pagesat me torë një buxhet që është i limitum. Edhe me t'i donë t'i buxhet 5.000-6.000 euro në mujt. Do të të t'i donë me prit 2 muj, 3 muj me kry pagesën e një shfaqe. Ato kanë qenë për vitin e kalumë, të dhashë zote këtë vetë të bëhat planifikimi si që ka qenë maherët dhe bugjetit të ndohat në fillim vetë. Atërë ne jemi... S'keni informacion si kryetarja asociacionit se do të përmirësohet kjo gjendje me fillim të vitit? Kemi premtime për arsye se ne kemi pasur rajon në kalumë edhe me Ministrin e Kulturës. Është ligji ka në përfundim e sipër, edhe do të ketë ndryshime edhe në legjë dhe besoj se do të reflekton edhe qeveria. Po, këto ndryshime të cilat po bëhen legj, i keni parë edhe ju dhe drejtorët e tjerë të teatrove, apo edhe artistët në përgjithësi, a jeni të kënaqur me ligjin, me ndryshime të cilat po bëhen? Unë nuk kam qenë pjesë e ligjit, po është një komision i formuar nga Ministria Kulturës, dhe ata kanë caktuar komision, neve na kanë njoftu me disa drafter, nuk është ligji i përmirësuar, të gjitha ato ne që kemi kërkuar, ka disa pika, për cilat e ndër nuk janë definitive, sepse janë ndër në përpunim. Të më nuk është... Ato që fari keni parë, ndryshimet të cilat janë bërë, a përshtaten me kërkesat e juja? Disa po. Disa jo. Qka për shemblë nuk përshtatet? Me të rëgoj të drejten, në problemet kanë qenë të egzistimi i trupës, të këtë tek linjat e buxhetit, ne ku kemi kërkuar nga Ministria Kulturës që teatrat të funksionojnë kryesisht me kode buxhetore, e jo me nën kode buxhetore. Se nëse ne të gjitha teatrat kanë nën kode buxhetore në kuadër të drejtorisë të kulturës. Edhe buxheti i teatrave mund të merret si shkurt nga kryetari i komunës në të gjitha komunat. Kryesore ka qenë na të bugjetit të teatrët të kanë kodët të veçanta bugjetore dhe të bugjetit teatrët të mos preket nga kryetari komunë. Si që ndodhë në disa komunë, ose komunët të cilat janë në obligime dhe tek përmbarusi, kryesisht përmbarusi, të merë mjetet, si që ka ndodhë tek flasë për teatrën cilë në vëndë edhe heqin, përveç para një muj, bugjeti është morë nga përmbarusët dhe kam betë otri pa bugjet. Edhe një gjendë është atë duhet diskutum, është shumë e rëndësishme me ndryshime të cilat po bënë në legjë, që të ketë ndoshtë edhe trysni, që të putin ato gjera ato drafte, ato të cilat janë në interesin tuaj, sepse është bërë shumë zhurë me vitet e tëra për ligjin i cili është aktual. Andaj, ndryshimi i ti, mendoj që edhe artistët duhet qenë më të zëshëm që këto ndryshime të shkojnë në favorin e tyre. Po më duke që nuk përbët atë shumë sa ashtë në bëshme dhe sa ka ankesa më pas. Edhe pajtohem plëtsisht, sepse tek ligji ka hapsirat cilat duhet të plëtsohën endë, të cilat besoj që stashtë së fundëmi do të reflektojnë edhe qeveria dhe
dhe komisioni i cili është duke punuar në ligj. Për arsye se nuk mund të flas më tepër kur nuk jam pjesë atij komisioni. Po. Mirë, urojmë atëherë që të jetë gjithçka e mirë për juve, ta filloni një vit të mbar, ju si teatr, bashkarisht edhe me teatrët e tjera, kuptohet. Suksese. Faleminderit. Mos harrojmë edhe shfaqjen sonte. Patjetër shfaqje. Edhe sikur në fillim përsëri ju ftoj në shfaqje. Faleminderit. Faleminderit nga ju. Faleminderit shumë edhe suksese në vitin e ardhshëm. Faleminderit ju dhe televizionit juaj për ftesën.